Mësimi ka qenë varrimin e motrës, kanë shku e kanë bë varrimin, e në kërë këthy për varrimin, vurim, atë i kanë gjujtë. Tu fëtë për mamurës më shku kë shpia, kë familja e motrës vetë. Ju ishit bashkë me të? Jo, nuk isha bashkë, se unë ka përpara. E tha që dhe ri në sonde. Tha shërë, tha shë motër. Atë e kanë plagos një makinë zes me zhama zes. Kush më ka thënë këto fakte? Më ka të regu djelja zëzburit. Pra personat që kanë qenë në shoqërinë e bashkëshortit i kanë para atentatorët? Po, i kanë pa, i ka pa në burri. E në burri i ka pa atone, se kanë qenë në Vozvakël, ka qenë me zhama zes. E ka ditë santim pa i hinë zemër plumët. Bashkëshorti juaj kjo ka vrarë? Gëzim Çelikun. Gjallin e ishme njësit, hajtë që. Dhe ka plagosu një shtetas italian? Po, edhe shtetasin italian e ka plagosu, po e ka vërtetu vetë që ka thonë se me nes ka pasas një gjonsen, se në ishim ato që imbrojmë. Ka ardhë vetë Paulo Foresti në 97-ën me 200 forca në shpitime, e kanë morë dy shtetasat italian si imbrojta, e i kanë hikë në ambasadë. Po për cilat arsye ndodhin gjaja, keni ditë? Po pra, erdhën me vraj italian, italian i vrau. Zonë, ju jeni nëna e Ilirikës. Ilirik plagosi kë, mu ka thuash? Zef Markun ka plagos. Dhe u shkallë në kërkim për të njëjarë, apo jo? Po, en edhe kërë kanë kapë se ka qënë në kërkim për të njëjarë. Prokuroria e Kordun, ndërko e akuzon të gjallin tuaj si pjesmarës në vrasjen e dy personave. Asë njëherë. Vilar Dikën dhe Paulin Gjergjin. Asë njëherë. Unë e kam vërtetuar në intervjistë e kom thonë që gjallim nuk ka gisht. Në qëfë se gjallim ka gisht në vrasjen e Paulin Gjergjit e të Bujarlik, unë dhe vrasjetën. E dhe më varin një për para lasjit me gjithë djallë. Poemin e ti e kanë zjerë i dyshuar i kryesor, Eduard Lama si ekzekutor. Eduard Lama, qofe ato pislishet e veta, no e kina komshi, e kina pas komshi, por zhëm e djallë tim nuk ka. Qëpa një ka thënë Iliri në lidhje me të njarje? Iliri më ka thënë se unë nuk kam gisht. A i ka thënë që mere djallin, thuj babit, mere djallin e në shko, e bëni bej, se hake hili nuk i kam. Baba e Eduard Lamas, me farefisin, tim disa njerës, disa persone, kanë shkoj i kanë thonë. Babës Bujarlik si kanë thonë që në kësët kemi arë me dvonë djeni, se unë, kë unë ta kë kështë gjekun. Kë asë një qeter gjë. Po nga i timi kështë gjëra ju? Po kanë shko fisë i burrit. Po ju pëse nuk shkua të kërkonit falje? Ska kush me shkua, se unë burrin tim a kam zhim sërbi. A i nuk shef me njënin saj, veç kush ta more për krahi. Po familjarët e dyshuarve të tjerë, për shumë dhe Olton Vlashit, keni djeni nëse ka vajtu në shtëpi të viktimave? Jo, nuk e di për atone. E di se ka shku, Simon Lama, baba i Andër Lama, se i ka thonë që zhekun e keke unë. A i ka thonë nuk, pëse s'ke herë ma për para, po më lëmë rësët. Unë sëtë e mëra vesh, sëtë jam të tarë këshpia. Ku dyshoni për atentatin dhe bashkëshortit tuaj? Këzef Marku. Përse? Po të shte nështë api plagosës djallit. Pra nuk e lidhni me vrasin e dy fisit? Kalahosi është, për mledhja është mrejna për mrejna, fisit tim. Edhe të sërti apo tua për dy vrasje? Për dy vrasje të shte në, po ta këshim vra burritin. Burrin këtu në Tiran delë e shëtet e hec e lumë e shok të vetë. Nuk kina pas asë një shqesime si ka arë ka një vitë. A për një marë me në kërsi një më herë, zonë? Po kina pas kërsime, sa duhë. Nuk e, pa i njështë, se unë sa hapi dhe e rënë.